Në mënyrë antropomorfike ne edhe i kemi kriju Zotin në një farë forme, e kemi kriju Zotin për arsye se ne jemi të kufizuar tash në nevojitet të mendojmë diçka që është më madhe. Këta nuk e thot Ratzinger, po këta e thonë domthonë ata të cilët besojnë se në fakt religjioni krejt besimi njerëzor është në fakt për shkak të kufishmërisë, për shkak të limiteve që i kemi ne në gjitha sferat e jetës. Edhe si persona, edhe në shoqëri. Edhe prandaj në nevojitet të mendojmë se mos ndoshta ekziston diçka më e madhe që mund të na shpëtojë.